Ouais, là, il est chaud. Il est chaud de ouf. Spicy Show. Përshëndetje, mirë se vini në Spicy Show. Edhe këtu kam nderin me pas me mu një person shumë, shumë të rëndësishëm, Kastriot Emiri, mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Qysh je, a u lodhe? Mirë. Super, a, krejt mirë. Ti? Që e mirë. Për dyshe, Kastrioti është futboller, edhe është kogja i talentun, po piru këto pyetje për ma vonë. Kastriot, mirë jam, ëndër që e pranove ftesën, tash ti pe din çka kam e gjetë ty këtu me susa. Pesho, pesho. Të besoj që është intervista jote e parë, shqip, nëse nuk gaboj, është Jo, e vërtet. Okej. Era por. Ani pra qëre, këto sosat kanë me të nimu, se nisan e kanë të mirë këto sosat, si të haj, shpit porë të hut, janë nisë me furë shqip hala mirë. Kështu që, po t'ap një këshill, mos si prek syt, do më thonë me gisht, se me të ona e pikë sose, unë i prek syt, nuk është që e këshilloj, kështu që, juste fais attention à ça. U krej. A, e, po fol mirë frëngjisht se Kastrioti fol frëngjisht, është në Zvicër, edhe filloj. Queso sin queso, në shkollën e Scovillit mbi 2000. E të kallëzëm që do të me bon, kallëzëm. O po që, a në pesë s'le për veti. Ma mirë Sa ne ti, ja fare. di ramin, po po. Pulat i kenë të mira, pulat e hepsit, përshëndesim, që na mundsojnë domethënë me pas Ja, unë bëll, kualitet. Po. sa dusha. Ja, o bo, ti kenë kërë kësha o bo. Santé, Hey, santé, eh. santé. Në që kjo ma e leta? Aha. A po duka të e shishme? Po? E mirë. Po. Kastriot, a s'ka ndodhë në herë me pas me një, në fakt, gjelozi do një vestiar, më thonë, në veshtore, ose mrena në ekip, me kolegët e to. Hajde në futboll e qysh është pak si edhe puna. Është herë që je i mirë në fush, dikush të xhelozon. Se ta dën venin. Okej. Ka një veç që i lënë që aty nga ta mo ko. Tani jam dikush që i respektoj krejt, se krejt kena mri me një level ku mundet më kanë xhelozia. Okej. Amo, që do të me menu, është ai ta dën venin, ti ja dën venin. Okej, jeni si luftëtar, po edhe jo si kundërshtar, edhe pse luni bashkë, po edhe keni qëtë pjesën individuale që e kundërshtoni njëri tjetrin. Është që ashtu amo do të me pas respekt. E që ta i kam, so nëse dikush unë thët diçka, a din përballë, edhe unë do të me i pak, Shi, a, të arë gjakin e nxehtë. Gjakin e nxehtë, karate pak. Normal. Ama në, kur s'm ka bo vaki, dikush më orë më thonë përballë, a din diçka keq, ose... Okej, në kuptoj. Gringo Bandito, në shkollën e Scovillit mbi 5000. Si Tabasco, a? Si Tabasco është. Bravo. E ka njëjtën shije. Se si deshta me përmend, ha? Ej. Ale. I Sonte. mira. E kam një këtë një onë serioz, ama. Po, Ki ja. drejt edhe me mu me kesh pak. Na ja, po. Do se ç'po do këshia? Nice. Okej. Bëj tash Easy. easy. Okej. Easy peasy. Kastriot, gjatë lëndimit, atë ka shku menja që mos po kthehesh mo i njëjti lojtar. Kur jam konë në qatë moment, mas operacionit e gunit, jo. Kum thonë, okej, kam me ardha pet, ama kërkush s'ka kujtu që kam u kthy apet Pozitiv. për çdo ditë tim. Amo, ku u konë ma rrezik për mu, u konë ma vonë. Kur ja kum fillu ushtrimet, që ishtë kum thonë edhe porzit, janë litor që ta dojnë venin, edhe në futboll është tepër, edhe se kum pas mo venin tem. E tani ja ka nis lëndimet. Ja shpina, ja koma, e krejt. E në qatë moment, më ka kap nashta muj me thonë si një depresion i vogël, një 2 muj, edhe në qato 2 muj, për mu janë konë shumë të ronë, se për një futboller ki don me lujt, don me dhon gola, asista. Edhe mos me mujt me shku na për fush, minimu i ekipës, që kjo kanë diçka bash më ka ardhë dhe i nati pak. Mos me mujt mu kanë me ekip. Edhe në qatë moment thësha, okej, ta noli krejt. Se bash u bash... Shku menja, domethënë. Ua, ua, ua. Unë kanë shku bash disa muj pa lujt heq, me lëndime, edhe 20 herë kum thirr babin, ti thon telefonej bab, u kry për mu penali se Po, dhe. veç mu tranu. Amo, kush më ka ik për qitë si, në situatës, u kon vllavi jem. Ma ka pas dërgu një mesazh në Snapchat. S'ka me kallzu që më ka pas shkru, amo vllavi jem më ka ik pet, më ka shtyp, hajde më Ka dhonë më motiv për me kalu këtë pjesë depresionit të vogël. Po. Angry Goat në shkollën e Scovillit mbi 20.000. Bojron. Shisha e mirë po do këta. Po, se është në i femën atë, eh? Ja, vet. Që është i shkru me Dreams. Ah, okay. Aha. Ah, që që. Që te me njerë, me njerë, me njerë. Unë e s'presëm shtë. Ki që e kam unë. Okej. Si faj, Ja, do të më gjujt. Po. E, sonte, në kote e kena kryo, sonte. Po, tjetër jo. Mos ko kaj djeks. Vjen më dhënit. A që është, a? Okej. Kastriot, qa i kishe thonë ti sot, Kastriotit lëndun të Young Boys? Që i kisha thonë, mos më dorëzu. Por mu ka një fjallë që edhe prindët më kanë thonë në qatë momentin kur jam konë pak si depresion, edhe i kisha thonë edhe atina mos më dorëzu. Edhe Zoti ka shkru diçka. Ta ka jop mundësion mu konë futboller edhe mi pas do lëndime. Edhe do të mi përballu edhe veç me shku për para. Është shumë fjalë e mirë që njeri nuk do të kurrë më dorëzu. Edhe veç mi dhonë kurajo vetës, se besoj që nëse ti tu ka dhonë mundësia më konë futbollar, nuk është veç për një arsye, çdo sa ndodh për një arsye, ty të ka ndodhur që ka më konë alo futbollar me një. Son of Zombie në shkollën e Scovildit mbi 30.000. Qëtu ja nis pak me fillu djegësi, okej? Okej. Nuk është edhe shumë, alo jem në atë fazën easy, po po të lanë pak me e provu. Crazy, ko ka shi vjen. Po, dizajni ka shumë të mirë. Hajde ka seriot. A pas që dorën e ronë, po mirë. E ball, po. Dhe qysh si llaç. Me si sosi barbecue. E fix, edhe kam me të pëlqy. Ej. Amo, okej, okay, qiza. Ah. Gjeli jo, amo. Si barbecue. Po. Pak, pak. I nxet, i nxet, a? Ja, ka shumë djeks. Amo, për mu, dhe qëto është një djeks normal. Që ne me nolë edhe qëto? Po, po. Amo zë ban litor të fut? Ja. Se litori fut nuk zërzu. Ja. Fix. Dere në fund. Po me pas mundësi me u kthy mbrapa, a e kishe zgjedh prap Zvicrën a Kosovën? Këshyrë, mu më kanë pyet kur e kum zgjedhë Zvicrën, pse Zvicrën, jo Kosovën, edhe më duket që krejt e kanë kuptu edhe pse e kom marrë Zvicrën. Okej, prindët i kam të Kosovës, që është thaj parë dhe gjakin shqiptar i kena, krejt. Po. Amo, unë jam lindë në Zvicër. Po. Shkollën e kom kry në Zvicër. Okej, se kom kry, amo. A pe kuptar. Po, Ke shku deri në atë pikë. Dere diku. Po, po, e ke lanë se futbollit ka. Kuptoj. Edhe futbollin krejt në Zvicër e kom bo. Me ekipën e Zvicrës pi U17, 18 ja kom nis me të rrit. Edhe në momentin kur do të me marr ja Kosovën, ja Zvicrën, në qatë moment se kom pas as ide. A pe din që Po. s'kom pas arsye pse me shku, se veç Zvicrën më ka thirrë. Edhe kom marrë Zvicrën, ama apet me ardhë para 5 vite kur e kom marrë Zvicrën, apet e bajnë qatë. Po dhe se njerëzit e mujnë me këtë kuptu këtë pjesë se ti mund me përfaqësu shqiptarët edhe në Zvicër. A kupton? Ti Gjaka neve na kanë bo deri se ti e përfaqëson në lojë në mund si lojtar Zvicrën, po si identitet, vëlla, ai e ka bo kështu. A kupton Gjaka? Midis Zvicrës që kjo është me përfaqësu neve si kam. Kështu që unë e di që na e kem gjakin shqiptar që edhe në tatu pesha si shqiponjë. E gjeshe ti, do më thonë, je has shtu shqiptar, a din? Po, muj mi kuptu edhe do persona që muj me thonë pse Kosovës e këshyrin me ngrit Kosovën, po. Mund është me gritë edhe me imazh Kosovën, jo veç edhe me loj, kështu që njerëz që kanë zgjedh Zvicrën për mu, normal që bojnë mirë edhe me zgjedh Zvicrën, se edhe janë dy shtete që njën mirë, kanë raport shumë mirë politik, edhe nuk janë ata persona që thonë pse pe bën ti Shqiponjën në Zvicër. E pas ndodhë na për shembull, e pas marrë na kryqin e Zvicrës në Kosovë, a u dën, ma ndryshe, kështu që e kemi edhe lirinë më shprej, si identitet, po edhe si talent, kështu që e pafaqëson automatikisht Kosovën. Për mu, nëse shkon në Zvicër, edhe ke zgjedh Zvicrën, kështu që S'kish ka me thonë, Kosova më mirë. Po, super është. E, Kastriot, faleminderit edhe një herë. Shkojmë me sosën tjetër. Peppers Up. Në shkollën e Scovildit mbi 40.000. Si dush e bojnë emisionin në anglisht, eh? Can you take this, please? Yeah, of course, my man. Okay, oh yeah, shit. S'pas ka mu. Va, dorën e rana, atë, ja. Pak qitë, ja. Pak, a, po të do këta? Di qysh, kjo si ata noftat të din të prisht. E s'ton me dal. Po, dhe. Hajde, shkojmë. Që kjo ka mak? Ma kek si është kjo. Një që s'pas na hongër ma herët. Po edhe e kem shumë të shishme hepsan të në top kokën. Po. Të t'i përmend, s'kem qare. Për ndyshe kem tomën. Ej, kam drejt me hongër se Po. Më poshen janë. Më poshen. Po, po, Për mes handi e kështu. Ja. E që po duke shia po, a po djek pak? E ka nisa? Që ta që nis? Oh yeah. A mund me na tregu diçka rreth transferimit të ardhshëm? Ngo. Unë nuk jam njeri që i mshefi diçka, nëse kam tregoj. Amo jam me Tunin sot, amo litori i Young Boysit, e kam dere me fund të mujit me këshyr Tune, a unë blejnë, a këthen apet në Young Boys. Sot e kom marrë bashkë një javë me mu qetësu pak, se o kanë një vetë shumë... Amo që të problem, që të në Bastione. Thash ta marrë një javë pushim. Unë me morë tani vendime pak ma racional, jo veç kështu nxehtë në emocion. O, ja. Ok, po mirë që me nën kështu, apo kupton se Të bëjsa. Ha, po dek, po. Ja, s'po marrë frymë, mo. A, pse, ku, a e ki të fytja, ka po shka? Ka Po në dhe, o nole, keve të thonë diçka interesant, po. Ja, ma mirë më nole. Po to, a? Mirë që me nën qështu, që të shme morë kohën tani jare ke po njeri do të më rëmby në has. Një kursi, pat legjan. Për ndryshe, për persona që pekalisht thonë, mrena në Big më ka një fanell, Ku? Mrena në Big ka një fanell, që kë, për, unë e njofsha, veç se nuk e disha unë qatë ekip, me një fanell, tha, ok, tha, ta kam pru një fanell një shok i joti, ose një njofsi, ose si që ma kam pas thonë, po, thash, ok, shkova aty, pe këshyr ndresën, FC Tun i miri. Që më rauke nërmen, se kush është ai njeri, Që, do të me kallëzu që kur ke hinë të në Big, unë e kum ndru, E ke ndru, klubin Masalena. E ke ndru klubin ma Se bash- ma vonë. Kur e Po dhe? kum këshyr video. Aj, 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 aj. Këto më nu, e rifi ma që më ndresën, hajtë tu një support, na jena të supportu. Unë e kush është më kjo? Dhe di që shumë interesant, po, njeri për me aty të hup testosteroni, këtë të hup këtë emenimi, edhe ma bëjshin. Që kjo është më rëndësi për ty. Po, Që ta me humba, jo me Ja, njoftu, s'pa. me njoft shokën, e. Vallaj aty Okej, menja, okej, okej. menja që bos, po të bëj. Okej, amo veç Po. e kam një dhurat për ty, Op, hajde, hajde. se nashta edhe se ke diktu cila është se ekipa është FC Tun. Oh. i kuq, e jo e kalte, edhe nashta, Si ta shpedin. Po, tash ti pak ma ndryshe. Ne, faleminderit shumë. S'ka përse. Më bëjnë shtatë si gjithë, i meri, faleminderit edhe një herë shumë. Faleminderit piteje. Edhe këto kam me mojë kështu. Në tjetër emision, betohem që kam e vnu që ta, kujt je musafiri tjetër. E faleminderit. Po edhe unë e kam një dhuratë për ty. Aja, Okay. spicy ja. Aj, aj, aj. Kam një dhuratë e klinika American Beauty. Okej. Ta bojnë shërbime qa ka për estetik. Okej, edhe pse na thojnë djemt nuk bojnë estetik, një vëlla me shku, me trajtu fytyrën, ja kështu që i përshëndesën, janë me të Shumë. Ush, nëse se përdor për veti, mund për një familjarit, nuk është për të. Ajo, kjo dhonë krejtve, a veç mu? Se po më prek pak, a? Ki që pi marrë janë si modela dhe pja, okej. pja bëj si shërbim. Ani mirë dole, mirë. Po, për me, ju që diçka apo... Jo, thash nashta që... Ai, jo, jo, Për jo, fytyrë, nashta... Jo, më se unë shkoj ka një ashtu, din. Aha. Ani, ani, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit edhe për te. Pyetje tjetër? Po. Da Bomb Evolucion. Në shkallën e Scovildit mbi 200.000. Kjo është dhe më thonë, Ja, shisha s'po më pëlqen. Ja. e kemi bo një koncept të ri, maska e djekësit. Okej. Okay. Do më thonë, i kemi 7 lojë. Është maska e së vërtetës, maska e imitimit, në trafë që kja dëshme bo gjirafën. Që shton gjirafën? Maska e telefonit, maska e kaosit, maska e pendimit, maska e zjarrit edhe maska e misterit. Okay? Edhe ti dush me zgjedh një anë për të. Amo para se me kop letrën, shkoj me da bomba. Aha. Okej. Ej, pse po këshil? Më falë. E kamerën kështë kështu se problem të... Ja, levrit e tavolinën sa dush. On boll. Ja, më pak apo. Ha? Ja, s'po lumë, dhe. No? No, si unë, veç se që paske, Ja. paske livrit pak. Pa, dhe që... Ja, te paske livrit pak, që? Okej, A apo pse, shkojmë, bro. që? Apo nuk? Njejt. Bata. Ej, Okej, më rregull. Raport. Okej. Një raport, një raport. Hajde. ej. Bismillah. Hajde. A pse? Për një ka një njeri mi një herë. Drejt. Ajo si më qy sylesh të qy. Joker. Joker! Gjuje po ta kryme. A mu i me qela, qela? Po, ja, qeli, qeli. Edhe lexova. Moska e zjort. Maska e zjarrit, okej. Po. E maska e zjarrit çfarë po shkruan? Maska e zjarrit. Çka keni pas me Xheneta Fetahun? E, me Gjeletën kena full një, dy, tri herë në për rrjetet sociale. Amo kursin apo, nashta njerë veç pislarget, amo ma shumë s'ka shku kur. Ej, si mu mu kuq është normal. Dhe vesht. Kesh, kesh. Për me a djege që kjo, seriozisht. Amo, cillu kon? Që kë unë ka sos më shumë. Po thua? A, Se s'ke gjitë shumë. Qysh s'kum gjitë shumë? E pse bëllë se një musafir më edhe tha që kjo më ka djegë më shumë se Ej, boost me qëta. Po. S'kam nevojë me shku te beauty, me pas kanë free boost. Ha? Po ndryshe, Amo dhe pas ke pi ma shumë tomëti se unë, a? po ne marak jam më to. Aha. Po që thonë se ju që më dek. Testosterol, a, qysh thoj? Po, testosteron. Që pa hyp. Naga Knockdown. Në shkallën e Scovildit mbi 400.000. Kështu që qëtë vetë, s'është problem. Amo Ja, që s'la, do s'la ty më më. amo që kjo duket, ma pak si që kjo, shumë interesant, se masi e kena kollë gojën me qëta, s'ku në të parën, edhe men, tash të mësuat gojë, ama nuk vjen interesant. Të mësuat, a? Po. Nashta thuj që 10 emisiona që jeti bo. Oh shit, oh yeah, magnifique. E, sa plea. Oh, yeah. She e bone kokollojën, së është këme? A? Hadi më shë një otës. Ndoti? No. Jo, jo. Amo. Bismillah. Bismillah. Se por dhe tash bismillah, ma mirë u konë. Po ti majka po. Aha. Ca? Mund me fol me gojë mësht. A me gojë djeks. Na, okay. Qysh e ni kur e ke shënu golin e parë në Champions League? Ah, wow. U dhe konë kogja gol i mirë. Okej, u konë gol i mirë, ama e din çdo lojtar, edhe qaj që nuk lun futboll, qaj që e këshyr veç pak, e din çka Champions League, e këshyr në shpi me prende, ose vet, ose me shka dush, ose me kandan. Amo vitin e parë që i kena bon Champions League-ën me Young Boysin, jam konë i lëndum, edhe s'kom mujt me lujt. Kur e kom pas mundësinë me lujt dytën, thojsha s'du mu vra. Okay. E për një me, goti krejt lujtje Champions League-ës i kom lujt, edhe edhe kur të hish në fush, çdo herë ki një muzikë. Okay. A e njeh muzikën e Champions League-ës? Po. Ej, kur të marrë këtë në vesh. Nice, dinja po. Edhe sot kam emocione se moment që kur se kom pas pritun, kur jam kon i vogël, kur s'kom thonë, ka me lujt. Po, po. Po, du me lujt, amo ka me lujt, jo. Edhe kur jam kon qatë moment, edhe gol që kom thonë, Në ma që o konë një ndjenë e pa arru. sot që muj me shku me thatë, kom thonë gol në Champions League, Po. Jo, nice, që a vëdin që ish, edhe no, tepër, tepër mirë. është një ndjenë e mirë, po besoj që edhe Djeve është i mirë. Po Links. Po diqysh Champions League është një farë elite, Tjetër. pak ma nalt, Normal. një shkollë pak ma e lartë. Nuk pe di çfarë ndjenje ke pas, po qysh po ma kallxon, edhe me pasion, muj me paramenu se qysh e nin në ato momente. Po, kështu që Ah, po gëzoj inshallah veç suksese unë. Faleminderit. Shumë mirë. Mirë super të A ne vazhdo një ta e mira. Si me lujt në Champions League. Faleminderit se më thonë që Spicy Shoku ka Top. Ah, në tjetër nivel. Hellfire. Në shkollën e Scovildit mbi 800.000. Ama mu është një dërsu që në shije nuk më pëlqen shumë. Ama nuk është Uff. E ka qerën e hafa. Shijon tjeri këto. Po ja, më të s'kesh. Aj. A mama se Po se thua? më të lënë vetë. Ha. Ua. Shi, shi. Edhe te edhe pak, a? Ja, ja. Ja, gjithë mi ke qishën. I lanë për tjera emisione, sa me po kushtoj shtrajnë këto birone. Ej, bën. Gjithë. Jo cheese. Që, son ti? Bismillah. Bismillah. S'ma thajnë mu që ke sot hish. Mi që më djekës, ose jam... Kastriot. Dime. Si? Edhe po lidhet shumë mirë. Qysh u kon me lujt kundër Barcelonës? Ekipit tënd zemrës, se di që je fan si Barcelonës. I qysh pe din? Se jo, na e kem punë, a din ata që punojnë, hulumtojnë, kje një shok të përbashkët. E shkon që da? Barcelona? Stadiumi i Barcelonës. No, e zum, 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 zum. Do të thonë me kjeda tatuazh, stadiumin e Barcelonës. Shi. Ue, unë me Bobi. Se edhe kë ka pas si Si pasion. pasion. Edhe ka pas ëndër Jo se ka pas, se s'ka pas mundësia edhe në Kosovë. pe di ma që shokon. S'kena nevoj me Regjim fol. tjetër, po normal. Kuptoj. Amo, no, me lujt me Barcelonën nuk kanë si ëndër. To in fush, me sill krit. Ki Messi, një ki... No, ju kanë Jamali. Jamali, po. Që tash të kanë, okej. a vedin qysh. Se unë e ku met te Po, Barcelona. si unë në Young Boys, si alo Kastriot në Young Boys. Po dhe njëjtë, bravo. Amo, no, he në fush me militar që ku ki ma të fort? Po, S'ki. ja marrë i ki plot të të kosën e një. Jamal, Lewandowski, Rafinha, Pedri. Të më me lut me. Ka, veç që të ka me lut kondra neve u kanë mirë. A Po, pe dhe- di Amo do të thonë ki lut me njerëz që janë ma vlla Fort në botë. ma të fortit në botë në futboll. Edhe Amo, jeni i privilegjuar, apo? wow, 100%. A di ne kemi stres. Si, Po dhe një farë ndledhë që të po. si top. Po të ndledhë që të Po. mblogë, po po, e di. Amo jo stres i keq. Stres emocional, po. I mirë. Po, e di, po e di. Edhe derisa kena i në fush. Se, okej, kur ti në fush, me njëjtë në fush Po, jema. kundërshtar, mo, e. Të si ki qare fa lujt. S'ki qare, qysh thaj. Në Tani hin automatizmi joti edhe Edhe jepi. Po, normal. Okej, normal. okej, amo, no, krenar shumë që kom pas mundësi me lujt kontra Barcelonës. Kur e kom vendos me shku në tonë, kretë më thajshin, ej, ku je të shku? Okej. Vetë sa kanë hypë për ligës dytë në të parën. Edhe në qysh thash porzit, gati 3-4 muaj para sa me ndru klubin, jam konë në qatë depresion me lëndime me kësë sene. Edhe s'kom pas vullnet me lujt futboll mo. Se as një minut s'kom pas lëndimet, s'un isha edhe bash rahat. Edhe kur kom shku në tonë, thojshin njerëz dhe ku të epi ekipës të parë, ma të mirën në Zvicër, shkën të ekipa që vetë sa ka hyp në ligën e parë. Edhe tap telefonin off, se kom prek ma. Po. E kom nënshkru kontratën, ta, kom shku, se unë e kom pas nevojë që atë moment minuta, me lujt. Me lujt, po. Me fillu. Po, unë i di në kalitetat të me. Po. A vedin qysh? Edhe kom pas nevojë veç me lujt. Po. Edhe ato vinë vet. Vinë vet. Edhe Ke pas nevojë futboll, më thonë pasionin tënd me zhvillu dikon ke ku ke, edhe u kon një trampolin, ke thon, ok, po është çre. Por mu që është e mirë, që menoj për ty që në CV me pas një ekip që kon që i ka hinë Superligë dhe me fitu vendin e parë, ka pas dhunë në Anglinë se nuk u besoj me Leicester. Po historia e njëjtë. Amo është e hera e parë që tu ne fiton Superligën. Po dhe, po, që, po, Edhe në histori. po dhe, Edhe kena i jo një histori të Zvicrës, amo po, botës krejt. botës, po dhe. Se e një ekip që ka hypë për ligës dytë në ligë Një të parë, edhe me me një herë me fitu, është, dyqysh, Wow, po dhe. evident, edhe me litar gotit njëjtë. Pi shkollës në shkollën e 10, me një herë. E që kjo kanë interesant. Edhe treneri edhe nuk kanë bash 2 vjet me Zvicrën e kom pas me trit, Okej. me një stinishat, edhe ai ka pas impakt tepër shumë në karrierë. Jo, edhe në karrierën tonë. Po, në karrierë se që tash Të ka po, do të thonë një rritje me futboll, e u kon gjithë afër. Si um ka shtynja, Po, të ka një një mundësi mu zhvillu. Alo ma shumë. Bravo. E po që ata edhe kum shku në ton, se u kon që këtë trener. Exoresco. Në shkollën e Scovildit mbi 1.4 milion. Tonë po ta që, ose që të vetë, s'është problem. Ma që ka dush. Hajde që të përpara, ha? Jo, se tani shkojnë krejt. Ajta edhe pak, ha? E mund she krejt. Në cilën me morë tani? Ja, ta shti... Ja, jebe se s'ko ka shumë, no? Qërone. Hani, hani. Hani. Që edhe, e, sa kuri, ja, që mo? Ja. Ouais, ça a coulé, mais et le mien? Le mien, le tien, il a pas coulé, c'est... E di qysh me koka si... Oh. me gra... Hajde. Il est bon, celui-là. Eh, bismillah. Ah. Që kjo është nëse nuk gabojnë 1.4 milion shkollë në Skovidit. E që kë mi... Që kë? Ah. E që zoa. Eu! Para du nu... Shumë keq. A e ke lyp në fanellën e lojtarit mas ndeshjes, kush u kon për shembull mas star që ja kryp fanellën. Okej, unë jam një litar që është thash, kam respekt për çdo shqiptar që luan. Në Zvicër, edhe me gati çdo shqiptar që lujnë në Cyrih, në Basel, krejt i kam, i kena ndru, amo ku jam krenar është me Pedrin i Barcelonës, po 85 minuta kena lujt. Po të, kondra. Kondra, edhe Shumë po ta Edhe- edhe... Unë, ja. Ai. Kurse kum pas pi qatë shumë. No, i kena ndru mas lojës, jena taku në mrena. Se në fushë s'kan pas drejt Mi ndru, po. mi ndru. Edhe jena po në mrena edhe bash djali mirë, ka ardhë. Ka ardhë, ka respektu, ka neru, si kundërshtar edhe. Edhe kena fol pak. Nice. Qile ma bjen ta pyesja. As që da, që kjo, që kjo është, kjo është pes. A, kjo ke dhe mas shpine. Ta në Gjakov do të me qosë, kujës. Nëse të ndezi Gjakovacën, e kemë kështu. Është emision, Franklin. Qëre, zakonisht fanella. Ai, po ta marrë që tomël, a? Po. Alo si kem sponsor, po mirë. Mos tani hajtë. Parshëm, vin, vin. Qumshti vita, la la. La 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 la. A kështë një të sponsor me qumshtin vita nëse t'i japëm shumë 1 milion, si imazh. Normal. Po. A si e thirrë më vonë. Edhe Numrin një jam, milion ju. Edhe ma pak. Me qa opin tomën. Veç tomlin bima. E di që zakonisht ku ti merr një litor fanellat, i djeni dikon jo, për shembull në të shkrume, po ne di që i të kom marrë vesh që e keni biznes edhe zakonisht ata që i bojnë biznes të sneakers, ok, të patika, i kanë ato fanellat e futbollera. A e kishe vnu ti për shembull me pas një biznes fanellën e Pedrit aty? A pse ju? Do ta dhe me kështu qysh është çfarë patika, çfarë, çfarë po do me vnu aty. A më mirë që thaj se Kastriot? Ka me ardhe, e kam në kry me qel një, nashta një biznes në patika sneakersat në Kosovë shko keqe. Pika e parë që i kam shumë, shumë, shumë tepër marrë. Sa sneakers i hizon, sa patika? Po në banit? Një ta më herët pak që Boll. Një 400 cofa. Ne, ne. Jo, ma pak, ma pak. Unë e këshyr ku i kom qu e flavet e kësësene nashta. Unë e di që na i blejmë patike me një vend, ko tash nuk e di a ke ndru ti vendin, është te Manori në Gjenevë. Në Gjenevë atë? Po te që që kanë pas këta që kanë Hide Out. Jo. No, Pump It Up. Pump It Up? E. Okej, unë në Hide Out e di që janë do patike për shembull LV, aty, Louis Vuitton që janë collab me Nike. E di që i ki që të patike? I kam. Unë e kom këshy mi blej, po thësha, a me qitë në i punëtor për punës, me a marrë rrogën më shumë blej, se shumë është shtrajt. No, qysh thash, jam person që A më dhe janë investim, mos të harrojmë, nuk janë veç me argjit pare, No, no. është real biznes në sneakers, do më thonë, Va, va. ki Bob Sinclair, ki plot njerëz të famshëm që blejnë, Normal. Normal. Unë që ko punu me ekipën e Black Eyed Peas, do më thonë, këna managju pak një pjesë social media, njëri prej tyre është marakli, ku thanë e ka, do më thonë, një depo, full, tha, kjo është investim. Mirë mbajtje, investim, është, a e din, kur është, kur ti merr patikat, edhe din që kja patik mundet në real life. Ma shtrejt. Po dhe se në jashta dugujës mund të mushi shumë ma shtrejt. Amo unë jam tipi që sneakersat, kur të heci, një por mi po të mira, që mu dukun të mira, i marr. Po. Se që Se me nëm dy herë. Edhe me një shok, jena konë të tavolin një dit, edhe ma boni, ej, vllaqko, shumë patika paske. Po jo thasha një shka. Tha si mu konë magazini e sneakersat. Po. Edhe metat e këshyr, edhe ai metit të më këshyr, edhe i na konektu me njerë me Bluetooth. Po, po, po. Edhe folëm pak, edhe me njerë tap. Edhe për që ata thash, Erdhi ideja. Erdhi ideja, amo e... Nëse muj me thonë diçka, është low-key. Okej, nice. Shumë ide e mirë, edhe në Kosovë e di që është treg që mundet të më kap, po tash të mu, nëse ti e hap, unë kam konë klienti i parë, normal. Dhe një, Po, normal se atë paguj. Gjithë në që dhjemi. me një dhurat, që Ha, ja, po. Heci, një dhuratë kuqo, se dhurata i kena vonë në një tjetër. Amo, wait, Mo, po të kuptoj qëre, biznes shumë i mirë dhe në paralele dhe më thonë me futbollera shkon. Se tash ti su në qel një fort bukës. A u thënë? Pse ju? Po ti, po, mo, qysh si Nashta nuk sportist? i unë. Po ti nuk je ti. Amo një imazh tonë për shembull se në qel ti një Nuk t'jenë bash qysh pe, me pe kuptoj, Amo pe kuptoj. normal. me lifestyle që ki, hen do më thënë principi e tanë. Të jetës që normal shkojnë, edhe zakonisht artistat edhe futbollerat janë do më thonë që tipin e biznesit. Shkojnë, normal që shkojnë, bashkojnë krejt. A pe din që sikur te, sikur ai tjetër, sikur futbolleri, sikur basketbollisti, vinë krejt në patika atë cepet. Në edhe pse jo. No. Voodoo Reaper. Në shkallën e Scovildit mbi 1.5 milion. E ky e ka një varam një vudu, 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 amo haj kuku shumë s'ke. A do në ftu ftu ftu. Ah, ky po të kallzoj. Ku gjë është i mirë. Dhe këto kemë si lloj zakoni. Këta më duket vet kam e qit. Në që zakon e kemi në emision, unë ta qes ti ma qet. Okej. Okej? Okej. Në të thonë, nëse kam zemër, ta qes, nëse kam. Ua, Zemër ki, s'paska. Në... Ja, s'paska. Je krejt. Hajde. Ti mos me mush edhe ma shumë. Hajde. Çka po të tesh? Jo, në Shërom, shërom. Ah, okej. Po, c'est très bien. Okej. Po. Edhe këto, do të me hongër sa mas shpejt, as me bo bismillah, as ku nuk të të më pse. Sakis, qashtu e kem zakon. Sakica? Një, dy, tri. E, bismillah. Mm. Ama s'ku ka i keq. Nguj. Mhm. Mishe. Se. Aha. S'baj gati. Po, bën. Po se kjo është mirë më përgatit. Qas, si në fushë. Po të si në fush, bravo. Amo nuk djek shumë. Ja, mirë. Amo kjo vjen zakonisht pak ma vonë. Okej, so i pare që pin, ose që janë mjaltën, hup. Hup, okej, ose 100 franga bësh. Okej. Amo s'du me hongër me pjeq. Bravo, po ma kojtë no. Okej, po. Cili është synimi jot më i madh sot? Synime. Po, ju syni ti apo synimi? Jo, vetë e keq. Okej. Cili është synimi jot më i madh sot? Ehm, Më gjithë një vend ku në futboll e njëna mirë. Ku muj mu zhvillua jo ma shumë. Sikur le të të që janë të zhvillu dhe. Ka dal, ka dal. Edhe tu ata. Oh! Le traître. Ama no, me lujt dikon Po. Edhe pse jo. Isha me thonë, po mirë. Që pe ush per. A unë po do, më kam bëni që fra më duket. Ne kam bëj çatë ti që. Gjumë bëj çatë një. Ora il est chaud. Il est chaud de ouf. Hasina. Il est chaud. I mirë është. Ama mos po m'djek. Me hongër kena drejt. Po. Me pjesë kena drejt. Ai, jeto kojt pak si shumë, ha? Mu janë nisë më ndrill dora. Më ka pin kes. Me ka të tjanë. Okej. Po ti dha. Në që brava. Jo se s'tani s'munda me kry intervistën. Do, a kam unë e drejta jo? A se e ti e krytë? Po, po mi pore e pita, a se ke pi alo? Kom pi. Apo? Është të gjithë. Apo? A pi? E, e, oh, ziki, ziki, ah. Oj lulije, oj lulije, plumbi. O, mos ma kënë nonën. Që ja, nona jote ka emrin Lulia? E përshëndesim Lulia ime, apo? A është Luljeta. Luljeta. A, mo qysh dush. Pe, faleminderit se s'kom pi. E se kom pi, Që ke pi? S'kom pi. Po shalloj. A s'ke pi, ha? A kom pi. E kom pi, kom pi. Ua, hej, pyetjes më re, si ke përgjigj? Që është si një myet më i madh? Jo, thash, më konë me një ven ku nina mirë, me futboll, e me familje, e me vete, se kur ta ki kryt mirë, edhe njesh edhe në qatë vend ma mirë. Nëse s'ki probleme, nëse s'ki lëndime, edhe... S'do i ka, ha? As, nuk shko që që ke. A u menova që po thua, synimi jem është me pas familje, me këtë familje. Ja, kjo vjen masanina. Po, okej. Kam ku. Alo, i ri jam. Kam nevojë, nëse për familje kam ku. Besoj që alo i ri jam, alo kam ku për me kreu familja, mo normal, e cili jam është me kreu familja, mo që i thaj kum thonë edhe për para në intervistë, futbolli sot është numër një, më stabilizu, edhe tani ato tjerat vinë në vetë, nëse bjen pi Zotit vjen, e marr, e baj gru, e kren familja dhe hec, amo sot sodet jo. Sot për me e ki tash fokus futbollin, dhe hani po mirë se ko gjë e vlen, no? Ko gjë është mirë. Po. Veç me thomë që challenge-in e ke kry, okej? Bravo. Amo, e kem një adet, kjo në sosa e fundit, nuk kam pyetje heq. S'ki pyetje, di që s'ki të tri. Edhe kja, a, heq minera? Ta kry me betin. Ne, do më mi shkoj deri në fund, bravo! Okej, shkojmë. Last Dance. Last Dance, po dhe kja të shti me kësy, po. E ka efekt, më thëmë, interior. Shumë është interesant. Bismillah. Ha, ku ka leks? Halo s'më ka. Po, ama nëse fillon direkt që tu normal që djek, po që kja është të minimalizon këtë gojën, mo ta bën anestezi, po, bravo. Edhe mo nuk e ndjen djeksin e që, a ku gjo është djeksa, o kjo. Po, më që më thomë që challenge-in e kryte. Faleminderit. Faleminderit që ti me kishtë emisionit Spicy Show. Edhe një këshill për njerëz që kanë me ardhur në emision. Çfarë këshill këshillu? Mos mu pregadit shumë, Okej. veç hajde Si eksperiencë, po. Eksperiencë top u konë për mu, edhe besoj që krejt personat që vinë kanë me thonë njejt. Se s'të kum thonë kur, amo njeri mirë je, shok të mirë je, edhe shka ke bon Big u konë top. Faleminderit. E në këtë emision që thoj edhe në fillim, kur s'kum bo intervistë shqip, so më fal njerëz. Jo. Amo, no, mirë u konë, një eksperiencë top, edhe besoj që krejt personat që vinë kanë me thonë njejt. Aj, si kështu të ndrua, faleminderit të një shihemi në episodin e radhës. Bye bye. Spicy Show. Spicy Show. Spicy Show. Hot vibe, good show, spicy show. Oh.